Mirasti në ndarjes nga jeta të gazetarit Agim Binaku është mbajtur mbledhje përkujtimore ku u tha se me Agimin iku një gazetar i mirë, një veprimtar i vlefshëm i sportit dhe një kronist i mrekullueshëm. Ai u varros sot paradite në varrezet e Prishtinës. Me rastin e ndarjes nga jeta të gazetarit Agim Binaku është mbajtur mbledhje përkujtimore ku u tha se me Agimin iku një gazetar i mirë, një veprimtar i vlefshëm i sportit dhe një kronist i mrekullueshëm. Drejtoresha e përgjithshme e Radio Televizionit 21, Ferdita Saracini Kelmendi, mes lotësh ka shprehur dhimbjen për mungesën fizike të Agimit në gazetari dhe në jetë. Agimi ishte pjesë e pandashme e hidrimeve tona, egzimeve tona, qoftë familjare, qoftë profesionale. Unë nuk do të mundem të flasë më tepër për shkak se jam e shqetësuar shumë. Edhe drejtori i programit kulturor artistik të Radio Televizionit 21, Florin Kelmendi, shpalosi disa nga momentet e tyre si shok fëmirie dhe si bashkëpunëtor, duke e cekur se Agimi ishte kundër fjalimeve të gjata dhe protokollit. Një gazetar shumë i përkushtuar e dinamik i sportit, një pjesë shumë e vlefshme në historisë e gazetarisë shqiptare, po në ikë një kronist i shkëlqyeshëm i zhvillimit të gazetarisë sportive dhe i historisë e sportit, jo vetëm shqiptar. Ndërsa Eugen Saracini, drejtori i Federatës së Hendbollit të Kosovës, ndau me të pranishmit kujtimet me kolegun e tij të ndjerë, duke e cilësuar atë si pjesë të familjes. Edhe djali i tij Lart Binaku, mes emocioneve për humbjen e babait, tha se Agimi nuk u ka takuar vetëm atyre si familje, por i takonte gazetarisë dhe gjithë Kosovës. Kjo të regon për vlerat e ti, të cilat një do të përpichemi të trashëgojmë me krenari. A ishte i unë si familje, por jo më pak ishte i gazetari sportive dhe i gjithë Kosovës. Në fund të kësaj mbledhje, përmes një rezumeje të jetës së tij, është palosur puna dhe profesioni prej gazetari, e cila ishte aq e bujshme dhe e përcjell me plot përkushtim nga Agimi prej vitit 1976. Gazetari Agim Binaku është varrosur sot paradite në Prishtinë.